Gjakova natyrisht se është njëra nga qytetet ku ka një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët akoma edhe më shumë se 20 vjet pas luftës nuk dinë për fatin e më të dashurve të tyre. Njëra nga ato është edhe zonja Edi Dylhasi me të cilin tani do të diskutojmë në lidhje me këtë çështje. E nderuar fillimisht faleminderit për kohën dhe a mund na thoni se cilët janë familjarët tuaj që janë zhdukur që nga lufta? Unë me qëmë Edi Dylhasi, kam zhduke në vjerën Skender Dylhasin dhe Mërteza Dylhasin bashkëshortin. Ta në zhduke me 27 mars në vitit 1999, në familjen Qerkezi, kanë marë 11 marshi. Prej 11 marshive vetëm 4 në gjithë, dhe më thonë edhe 7 pa gjithën. A këtë qenë dhe ju në atë ku bashkë me familjarët e juje dhe qyshka shku krejt dheri të këmarja ty në, a këtë qenë, qëfar kohë e ka qenë kur ka ndodhë? Dhe më thonë, këna qenë në familjen Qerkezi, unë hi paradite, prej paradites polis dhe më thonë, këtë dite në kanë bloku, unë hi paradite, unë ardhë mas dite në ardhë tre gjithë në kanë marë lejet gjithëve, përveç e të mundi që ka qenë një vogël i mitur edhe dy vajza që këna pas. Edhe mo i kanë për lejet, i kanë marë, jënë hi, në kanë thonë heni mërana në podrum. Jena hi, do më thonë, atë qëtë njetit, ku në draga në rajqic, se kanë gjoftë shumë mirë burin të mëzajen. Edhe do më thonë, kur ajo hi mërana, ku më thonë, kush është kjo që pëtë njefë, ka thonë, kjo është Dragan Arqeq, është më lazez, ka marë malë të unë papare, edhe veqin më informu, kush është personi që u hi për mi marë. Njetit ju ndalë, ju në masku, edhe një mrena, dhe më thonë, këjtë mashtit i kanë qitë për jashta, neve në kanë marë stoli, edhe mund kanë thonë qitë pare, ose ta mysim fmin, dhe më thonë, i kom thonë nuk o kjo shpia jonë me në gjuhën sërbe se mi kuptu disha me folë shumë pak edhe kanë hek automatin edhe mu preja se i natën, a veç kina në ikshtu fjallë të kota qëta që ndollin më vërbni qëta që gjeti fundit Vegim Qerkezi e për tonë nuk o informata kur gjohë. A keni bu vazhdimisht për pjekje dhe a keni morë në herë në përgjigje për në institucioni se ku mund me kanë familjarët e juj? Për familjarët tonë kanë thonë që janë në morgë në Prishtinë, po do më thonë nuk janë të punu. A të ka ku fuma, po nuk janë të punu. A keni qenë Prishtinë me insistu, me shiku ose me pytë? Na vazhdimisht për të stohim. Ku janë thire të nanave, ne e na bashkë me to. Do më thonë, po nuk ka, lajmë kur gjohë. Dhe të fundit është raportuar se ka pas edhe janë gjetë edhe disa mbetje në varrez masive, në rashk të Serbis. A me ndoni që mund me pas lidhe me familjarët e juj qoftë nëse ju me gjithë me disa nga ta? Aty besoj që ka ku fuma, por për familjarët tonë jo besoj që masi në gjithë këta këtu në Kosovë edhe ata du në më kënë këtu në Kosovë. Ku fuma tonë. A du të me punu shumë atë e për mi gjithë në gjithukurve tonë. Në lidhje me gjithukurit ka pas edhe diskutime në parlament ditëve të fundit, besoj karami, po si familjar që keni persona gjithukur, si keni po gjithë diskutimet dhe thiret që me një tem tilt mos politizohet? Mu vjeke që i politizohet në këto raste, vetëm aj që o përvua jedin. Unë besoj që duhet me përnu dhe këta ma tepër, edhe nuk duhet me lodhë për qashtet gjithukurve. Se jenë këta, që ata janë sot në përkarika, dhe më thonë. Kërë përmendit këtë qështjën e të lodhër, kemi një deklarat të zanës kërë ministri Ditë Anselmanaj që ka të deklaruar diçka tilë, mirë po ka pas kësaj deklarate edhe disa reagime që njëti t'jap dërheqje. Qëfar mendimi keni ju si familjarit gjithukurit për deklaratat e ti dhe si keni kuptu ju me që njëti ka thënë që është kesh kuptu deklaratat e ti? Edhe unë e këmë kuptu qëtët njëte si kur qëtët qëtëtari Kosovës, se nuk duhet më lodhë për kësej qashtje, po duhet më nabuz gjithje, dhe më do se dhe fmi tonë duhet më ditë ku kanë babën, më shkut pakten një lullë më jaqut të vori, se qika e me nuk e në gjenë atë babën e vetë. Në që se ata prej këmë pakën zemër të vetë, ata duhet më punu edhe pak më tjepër.
Sa një të knaqen me punën që kam bërë institucione deri më sot për çështjen e çdukur? Shumë pak e na knaqen. Shumë pak kam punu. Do më thonë për të kalëzën edhe viti, 21 vetë më mas luftës, 2 so kam punu. Më gjithat, jo, asë njëherë nuk keni ndalë se kërkuar i drejtësia dhe gjetjen e ti? Jo, asë njëherë. Asë njëherë, po fati dhe që të dhejt ashtë më së më gjetë. Do të vazhdojnë edhe me tej me bo kërkesa dhe me bo lutje që me gjetë familjarë të jujtë? Po, do të vazhdojmë dhe gjetjen e fundit, shqiptarit fundit. Ne nuk kena më njëllë.